patur ditën e sotme, parashikoj që ishte një seancë shumë e gjatë maraton, ku do të miratoheshin një sër çështjesh, por nga ana tjetër pati një situatë kaotike, një situatë e cila pastaj çoi deri në përjashtimin e zotit Berisha nga kryetaria e parlamentit. Kështu do të vazhdojmë të shohim në seanca parlamentare kaotike gjithmonë? Po, për sa kohë jemi në vit elektoral, është e parashikueshme deri diku që situata politike të tensionohet në mënyrë natyrale ose artificiale. Pra ka mbetur më pak se 4 muaj nga zgjedhjet e pushtetit vendor, kështu që ajo që duhet të presim është një vazhdimësi në mosrritje e tensionit politik në përgjithësi. Por konkretisht tensioni sotëm lidhej pra me një skandal që është publikuar gjatë 48 orëve të fundit, që ka të bëjë me arrestimin e drejtorit të kundërzbulimit të FBI-s në Amerikë. Konkretisht kjo është një ngjarje mjaft e rëndësishme, pra nuk është thjesht një Big Brother i foltores, ashtu si që quajti kryeministri Edi Rama. Është një ngjarje e cila gjatë 48 orëve të fundit, jo thjesht ka shkruar një status në Twitter ish president Donald Trump, por ka qenë në CNN-in, ka qenë në CBS-in, ka qenë në Washington Post, New York Times, pra është një ngjarje e rënd, e bujshme, e cila, për cilën ka shkruar gjithë mediat kryesore amerikane botërore, po amerikane kryesisht, duke qenë se është arrestuar një zyrtar i lartë i FBI-s. Pra nuk bëhet fjalë për një ngjarje, thash Big Brother foltore, siç e quajnë kryeministri Rama, është një ngjarje serioze. Shumë i qetë, edhe në statusin e tij në Twitter, unë e kam lexuar, kemi qenë transmetim të drejtë për drejtë, teksa kryeministri ka reaguar në lidhje me këtë çështje, e ka pohuar që e ka mik, po nga ana tjetër ka thënë që kjo është një histori Big Brotheri dhe të linte atë ndjesin që nuk kam asnjë lloj lidhje me këtë çështje. Nga ana tjetër, shumë takime ka krijuar dhe ka bërë kryeministri me këtë personazh të njohur. Atëherë Ina, nëse futemi tani në këtë moment në Facebook-un e kryeministrit Edi Rama, do të shohim që postimi i tij i fundit ose i parafundit për të qenë sakt, është një takim i zëvendës kryeministes Belinda Balluku me punonjësit e ujësjellësit të Belçit. Pra, ajo që duhet të them është që një kryeministër dhe një parti politike që tenton të reklamojë dhe të propagandojë gjithçka, pra çdo takim, çdo verë publike, sado e vogël që ajo është, e propagandon këtë në rrjetet sociale dhe ja njofton publikut dhe mirë bën, nuk bën gabim. Atëherë lind pyetja, si është e mundur që 4 takime me drejtorin e kundërzbulimit në FBI, kryeministri nuk po themi ka mbajtur të fshehura, por nuk i ka publikuar. Pra kryeministri pranon dhe ne kemi mësuar këtë gjë jo nga goja e Edi Ramës, por kemi mësuar nga dosja e akuzës ndaj zyrtarit të FBI-s, që kryeministri është takuar me Charles McGonigal 4 herë, 2 herë në Shqipëri, 2 herë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe pyetja lind që pse ky takim nuk është bërë publik nga ana e kryeministrit Rama. Dukshëm sepse këtu kemi të bëjmë me një histori të trafikut të influencës dhe këto takime janë bërë takime private, pra jo takime në cilësinë e kryeministit të Shqipërisë dhe që do i sillin një dobi publike qeverisë apo shtetit shqiptar. Këto janë takimet private dhe arsyet reale të cilave duhet i sqarojë vetë kryeministri Edi Rama, por kujtoj që një nga dy akuzat, pra zyrtari i FBI-s ka dy akuza të mëdha. E para ka akuzë nga prokuria e Washingtonit dhe dyta ka akuzë nga prokuria e New Yorkut. Akuza nga prokuria e Washingtonit është thjesht dhe ekskluzivisht për marrëdhënien e tij me Shqipërinë, për 4 takimet me Edi Ramën, të cilët ai nuk i ka raportuar tek eprorët e vet, për 225.000 dollarë, të cilët ai i ka marrë nga një ish agent i sigurimit të shtetit, i cili ka edhe ai lidhje me kryeministin Edi Rama. Po ashtu ai ka bërë udhime në Shqipëri dhe nuk i ka deklaruar këto udhime, të cilët nuk i ka paguar vet, as udhime dhe as qëndrimin në hotel. Pra, tu nuk bëhet fjalë për një akuzë periferike ose për një çështje periferike, por një nga dy akuzat e mëdha ndaj zyrtarit të FBI-s është për udhime dhe për kontaktet e tij me kryeministin Rama, me një politikan fuqishëm në Kosovë dhe me politikan të tjerë në rajon në Bosnjë Hercegovinë. Pra, këtu minimalisht në rastin më të parë, në rastin po themi më të mirë, edhe nëse nuk ka një konspiracion të madh, pra kryeministri Rama do të bënte mirë të mos thoshte që kemi të bëjmë me një Big Brother, po të jetë shpjegime para opinionit publik, unë nuk po them në atë kohë, pak mund ta bëj këtë tani dhe ka kohën për ta bërë, për të dhënë shpjegime para opinionit publik që pse ai ka takuar një zyrtar të lartë të FBI-s në mënyrë private. Nga ajo që kemi mësuar ne nga dosja amerikane, sepse sigurisht që transparenca vjen gjithmonë nga përtej Atlantikut, është që personi që ka qenë në takim i ka dhënë zyrtarit të FBI-s 225.000 dollar dhe e ka nxitur atë zyrtar të FBI-s të hapi një hetim për lobistin amerikan të Partisë Demokratike. Pra i ka dhënë para të cilat ky nuk i ka deklaruar, dhe ndërkohë ka marrë material nga stafi i kryeministit Edi Rama, dhe e ka nxitur zyrtarin e FBI-s që të hapë hetime për lobisin amerikan
të Partisë Demokratike. Tani, edhe sikur konspiracionin mos jetë i vërtet, në dosje thuhet shprehimisht që këto materiale kundër lobistit amerikan të Partisë Demokratike ja ka dhënë stafi i Edi Rama, stafi kryeministit Edi Rama. Atëherë pyetja tjetër që lind është që pse një staf i kryeministrit të Shqipërisë që paguhet nga taksa tona dhe e merr rrogën për diçka tjetër, futet dhe angazhohet në një betejë politike me Partinë Demokratike. Këtë fare mirë, këtë punë mund ta bënin patronazhistët e Partisë Socialiste ose mund ta bënte stafi i kryetarit të Partisë Socialiste. Kjo është punë që bëhet fare. Stafi partiak. Po stafi partiak mund të grumbullojë, okay. Po themi informacione për kundërshtarin politik. Por jo që stafi kryeministit që paguhet thash nga taksa tona, nga paratë e buxhetit të shtetit, të angazhohet në një histori për të goditur politikisht lobistin amerikan të partisë rivale që është ai që është pra Partia Demokratike. Ne kemi që nga dita e hënë që e diskutojmë, që nga dita e martë, më saktë, të jemi të qartë që